Në 24 orë të fundit ka patur vetëm një urgjens mjekësore nga Laci, drejt spitalit COVID-1, dërsa në sanatorium për ditësh nuk është par as një autoambulans me të smur COVID. Burime për njës 24 bëjme dje se në dy spitalit COVID po marim tretim të specializuar, 20 pacient, për të cilve 21 në spitalin Shefqet në Roqi dhe 19 po trajtojnë në spitalin COVID-1 në Qësutë. Të njëtë atë burime pohojnë se në reanimacionet e dy spitaleve, ndodhen 7 pacientë në terapi intensive, por asë njëri për tyre i intubuar për të pak të një jave. Në dy javët e fundit numërohen 20 humbje jetë në mesin e pacientëve të shtruar, me një mesatare 1.4 fatalitete në ditë, një shifër që mbetet e lartë në raport me shtrimet në spitale. Por edhe pse shtrimet kanë rënë në nivelin 11% të kapacitetit mbajtës, Ministria Shëndecis vion të mbajt të blokuar për vetëm 20 pacientët me Covid, spitalin e vetëm në vend për smundjet pulmonare, sanatoriumin, në një ko që mirat të smur me patologjit të rënda në mushkri. Kanë një vit që kanë betur pa një spital të dedikuar dhe vetëm një pakit se tyre marin shërbim terciar në 30 shtretër të huazuar në ambjendet e ishkirurgjis në qësutë. Pas afër 15 muajsh nga e pandemis, shifrat e infektimeve në Shqipëri kanë rënë në nivellet më minimale. Të dënat e Ministrisë së shëndecis në dy avët e fundit, dëshmojnë se janë kryer 20.631 testime, nga të cilat vetëm 331 kanë rezultuar pozitive, me një shkallë pozitiviteti 0.8%. Ndërko, incidenca dy është edhe më optimiste, në ku rezultojnë 11.4 infektuar për 100.000 banorë. Një tjetër të reguës që dëshmonë se pandemija po shkonë drejshuare si janë rastet aktive me COVID-19, që kanë rënë në shifrën 633 të infektuar në të gjithë vendin, por pavarësi shifrave minimalet infektimeve dhe shtrimeve në spitalet COVID, qeveria ka vendosur të mbaj në fuqi orën policore, si dhe një numër kufizimesh të tjera që u vendosën 6 muaj më parë, në një situatë të jetë rënduar dhe me përhapje komunitare të COVID-19 kohë kushtrimet dhe infektimet nga virusi SARS-CoV-2 ishin 10 deri në 30 herë më të larta.